Përshëndetje çuna dhe goca, ça bëtë, si kaluat? Ja ku një video tjetër përsëri në këtë kanal. Jena përsëri me lojën FC Mobile 2026. Jena me këtë lojë, do më thonë që kena bërë pak mungesa, por ja ku u rikthym përsëri me këtë lojë. Atëherë, këtu tek liga, do më thonë, janë këto gjërat koti, do më thonë se na plotësojnë do njëherë, do më thonë, do një lojtar, do një lek, do një gjë, do më thonë, do një diamant, ja do një kështu, do më thonë, rank up që janë këto si tip Mascherano, vlla, për 30 lojtarë. E dini ju, vlla, se e lozni këtë lojë. Atëherë, para se me tregu lojtarët se çfarë lojtarësh kanë bërë, të marrim këto 500 5000 gems. Okej. 28.000, ah, fuck, bro, kisha pas edhe 2000 dhe ishte nice, po për momentin nuk kena. Okej, gjithsesi, nesë. Tu i kena marrë në tre, këtu s'besoj të ketu, okej. Tu, hajde. Okej, perfekt. Pastaj këtu 10 sot nga këto. Okej, 300 gemsa. Ndërsa këtu s'ke që të lush këtu të arkade. Okej, 28.600. Këtu të star 5, okej, dhe 300 këtu u bën 28.900. Këtu pastaj s'kena ndonjë gjë në çuna, po hajt, s'ka gjë. Okej. Do të thonë, këtu çfarë mund të bleshim ne, prit. Po me 3000 gems se mund të blejnë ke 200 nga këto. Okej. Këto duhen shumë, o çuna. Duhen shumë për shumë. Okej, 5 cop 15.000. 5 cop 15.000, se di ati marrë, bro. 1000, o çuna, 1000 i bie nga këto. 1000 cop i bie, se di, o bro, hajde ta marrim varja. Hajde 1000, o çuna, pastaj të marrim përsëri. Jo, këto 12.000, okej, 4 cop, se na duhen këto, çuna, se nuk kam fare. Nuk kam fare. Atëherë, skuadra ime, çuna, është kjo. Atëherë, kam ndryshuar edhe pak formacione nga video që ka kaluar, do më thënë, kam ndryshuar formacione, kam bërë 4-1-4-1, për shkak se kam mora këtë CDM edhe nuk isha vend, do më thënë se dhe herën tjetër pata 4-4-2, ndërsa tani e bëra 4-1-4-1. Do më thënë, kjo CDM-ja 119, pastaj në mbrojtje kam këtë cole cool, do më thënë 120, që është i rritur normalisht 3 nivele, e mora 117. Po, 117 e rrita, pastaj kena këtë Vidic, Blends, pastaj Gusto, që është pak i dobët ky Gusto, 116, 1900 pas kam, okej. 116 është ky, pastaj kam Mahrez, Reme, Turam, 116, edhe pse Turami s'bën gjë, po nese, Ramajers, këtë që ju thash unë, pastaj kam Koksu, 115, Alex Baena, që duhet t'i ndryshoj patjetër Alex Baenën, Kokshun dhe Turam, pastaj se të kam Zeko, që edhe ky do ndryshuar, po. Pastaj në mbrojtje, në zvendësim kam Ekiteke, që do më thënë është i rritur shumë dhe ky, prandaj nuk e fus këtu. Është Calafiori 117, edhe këtë nuk e fus sepse është shumë i rritur. Pastaj është ky tjetri Voller, që edhe këtë e fus, po nuk e di, më duket më mirë. Pastaj kam 116 CM McAllister, Schindler, RW, kjo të fus në ndonjëherë, e fut loja ve, do më thënë, këtu tek ky RM. Atëherë, çuna, edhe një herë Mahrez, Turam, Kokçu dhe Alex Baena, që do ndryshu të gjithë mesfushorët, vlla, nuk kam asnjë mesfushor të arit. Tani pa humbur kohë, le të nisim një divizion rival, çuna. Yeah, divizion rivals apo s'quhet. Okej, hetohet, nëse. Jam World Class 4 ose 5, varet, so nuk i njoh të shumë të numrat romake. Nuk i njoh shumë, edhe të shikojmë tani me Liverpoolin, pas kemi ra. Ta shikojmë, çuna. Okej, që ka një kundërshtar i fort, por jo aq edhe i fort. Shikoj, çuna, mes fusha 116. No way, bro. Do më thënë, nuk po më qëllon ndonjë CM, o vlla, ndonjë gjë, se është grop fare kjo punë. Është grop fare, okej. Edhe ky e pasaj Kiteke, po ky Kiteke, vlla, është rrit 117, por është rrit gati veta i pa i rrit është 114, se. Nuk ke se çfarë do. Okej, hajde tani fillon loja e fuqishme këto. Do testojmë lojtarin e ri se tani e mora unë këto çuna Cole. Këtë dhe më thënë, ja. Tani e mora. Okej, ja, ja vetë topi botja dhe unë ja jap vetë përsëri. Okej, që do i fuqishëm të më. Opa, bravo, Cole. Okej, hajde tani Dzeko. Mahrez, opa. Opa, Turan, Turan, kjo është katastrofë si për gjytje, si për me kokë. Nuk e di dhe më thënë, është katastrofë njëri o vlla. Dzeko, ecën Dzeko. Dzeko, Dzeko, pa rapi Dzeko. Ok, shënon golin e parë. 1-0 për Barcelonën. Minuti 18. 1-0 për Barcelonën. Ok, bukur Alex Baena atje. Bukur Baena. Jo bukur kësa radhe. Ok, bukur Kokçu. Alex Baena jo për para për të Dzeko, edhe herë Dzeko, edhe herë Dzeko. Bukur Dzeko. Kjo ishte. Ajde herë. Opa. Edhe herë. Ok, nxjerr vetë boti, s'ka nevoj fare. Ju që na mos harroni të bëni like dhe subscribe, ju lutem sepse më ndihmoni shumë. Këtë vit nuk po ikim shumë, çuna nuk e di pse. Ta arritnim ja 3000 subat pak të çuna. Nuk e di pse po ecim kaq pak. Po gjithsesi bëni subscribe çuna sepse më ndihmoni shumë edhe ju do keni shpërblime bro. Ok, Alex Baena tani Kokçu. Turan, ecën për të Mahrez. Mahrez nuk e arrit do topi tamam Gusto. Ecën për të Mahrez. Mahrez, Mahrez, Mahrez. Bauman e pret. Ok. Bauman e shkelmon topin është Cole atje që bërin i pari Alex Baena. Kokçu. Për të Dzeko, Dzeko, më i fuqishëm Dzeko, ecën Dzeko, Dzeko dhe njëherë Dzeko e pason poshtë për të Mahrez, Mahrez kroson atje për të Turam, Turam thash asgjë për një tas grosh, atje Reimer se merr përsëri Alex Baena nuk e la aksionin deri në fund. Ok, 2-0 për Barcelonën. Shikojmë ndeshjen e fundit, do më thënë pjesën e fundit, jo ndeshjen e fundit. Ok, Turan Kokçu, Reimers. Hapet krahu për hapet loja për të Mahrez. Mahrez dhe njëherë merr topin. Nuk e arrin dot. Është Vini, pastaj Ekiteke. Pastaj ja jap për të Garrincha. Është Vidic para në tit. Ok, Garrincha jeco, Vidic e nxjerr në rivënie këndore. Ok. Ale tani kush do e shkelmoj topin? Ok, Garrincha e nxjerr jashtë. Ka provuar të bëj gol nga goditja e këndit, por nuk e arritur. Ok, Kokçu do zvendësohet me McAllister. Mahrez dhe herë, hapet loja për në mes. Atje Dzeko, Dzeko dhe herë merr topin. Nuk ndalet Dzeko. Dzeko ka pasimi për të Mahrez, Mahrez për të Turam. Loja e pastër Barcelonës tiki taka Dzeko. Dzeko pret për tjeri, nuk e arrit do të bëj hat-trick, hat-trick, hat-trick. Ok, Mahrez për të Blanc, Blanc edhe herë, nuk e arrit dot përsëri. Ok, ecën atje me Cole shumë i shpejt, Cole, wow, se shpejt u bro. Cole, Gusto, Gusto për të Blanc, Turam, Mahrez, Dzeko dhe herë, e jap topi për tek McAllister. Nuk e arrit dot McAllister edhe herë. Blanc. Ok, foul. Ok. Veron, McAllister merr topin mjaft bukur, McAllister. McAllister nuk e arrit dot ta japi topin. Siç duhet. Grimça. Ok. Oh, kam marrë çuna se kam edhe Joan Garcian, që është normalisht i rritur, është 117 bro, është i rritur vet. Ok, Mahrez, nuk e arrin dot Mahrez. Ok, Blanc, bukur Blanc edhe herë topin Mahrez. Mahrez. Ecën Mahrez tani, ecën vet Mahrez. Mahrez dhe herë. Mahrez. Vëller. Bukur krosimi të Mahrez dhe Vëller. Ok, edhe herë. Edhe herë, edhe herë, çuna, ok, kole, bukur, kole, edhe herë për të Vëller. Vëller, Mahrez, 4 minuta shtesë, nuk e arrin dot Mahrez të japi topin edhe herë Mahrez. Mahrez, mbyll lojën arbitri, 3-0, kryet loja e parë. Çfarë lojtar jam, o vlla? Super lojtar. Ok, vazhdojmë tek loja e dytë, pa humbur kohë. Ok, prit të shohim. Ka ndonjë kështu? Jo, s'besoj të ketë ndonjë gjë. Prit këtu. Këtu te UEFA Champions. Ok, këtu. Ok, këtu përsëri, pastaj edhe një herë këtu. Ok. Marrim tre karta nga këto të Champions League çuna. Dhe pse s'më duan, sepse ku është Champions League këtu, a këtu që? Ok. Pas kam dy karta nga këto, po një herë për herë çuna nuk po. S'e di jo, bro, nuk e di. Ok, ta shikoj një herë. Ok, hajde, CM inshallah, hajde CM mër. A, RM. Ok, edhe RM më duhet, po 115, a shit, bro. Qa më duhet më 100? Ok. Nuk më duhet, o bro, nuk më duhet. Ok, nice. Perfekt. Hajde lojën tjetër. Ok, çuna, kena rënë, do më thënë, me Sportingun. Hajde ta shikojmë tani. Hajde ta shikojmë. Hajde me Sportingun. Luis Figo, Sorloth aty. Luis Figo dhe herë. Emery. Sorloth. Ok. Ok, bukur Goreza. Goreza kol aty, bukur kole. Pa faul, Turam tani ecën. Është brapa Luis Figo. Turam e jep topi për të Dzeko. Dzeko kthe dhe herë. E shkelmon topi për përpara, është Kokshu atje, Kokshu, Nuno Mendes e kthen të Joan Garcia. Edhe herë Nuno Mendes, Turam është offside. Është pozicion jashtë loje Marcus Turam. Ok. Joan Garcia tani. Ok, jep për të Mosquera. Goreza. Nuno Mendes. Gusto është aty, bukur e merr Gusto topin për të Vini, por e dërgon në rivendje anësore. Vini e ka topin në duar. E jep për të Goreza, është ok, Dzeko gabon pasimin. Turam ecën në kundërsulm Barcelona tani, por offside. Kokçu, offside për Barcelonën. Përsëri offside. Ok. Emery. Luis Figo. E jep mbrapa për tek Molina. Pastaj Foden. Edhe Enemy. Luis Figo. Vidic është aty. E gabon topi Vidic. E jep te Emery. Blanc. E kap topi dhe e shkelmon. E largon Mahrez është pastaj. Mahrez për të Dzeko. Dalin përpara lojtarët e Barcelonës, Reimers. Reimers për të Dzeko, edhe i herë Mahrez. Ok, bukur topi Turam. Dzeko, gabon e pasimin e tij Dzeko. Nuk e di pse. Nuk e di pse gabon në pasin në gjujtjen Dzeko. Ok, edhe herë Nuno Mendes është aty, nuk e ka paskush. Edhe herë. Ok, Salah, bukur Salah. Ok, bukur Blanc mes dy kundërshtarëve e mori topin pak me vështirësi, por tani Turam. Turam ecën. Është i vetëm Turam. Del anësori atje. Pastaj Mahrez nuk e arrin dot përsëri të shënoj golin. Ok, Vini tani e ka topin. Blanc e merr topin shumë bukur pa faul. Mahrez. Edhe herë Vidic për Mahrez. Dzeko! Travers! Në minutin e fundit travers. Gjujtje dhe travers. Ok. Fillon pjesa e dytë tani jena në stadiumin e Sportingut. Ne me besoj e fillojmë në ndeshjen. Fillojmë në pjesën e dytë, hajde shpejt e shpejt. Hajde, hajde, hajde. Ok, bukur. Ok, Kokçu, Turam, Kokçu, Reimers, Dzeko, Kokçu, Turam, Ecën tani Mahrez. Është Nuno Mendes aty Mahrez. Ecën e kalon Nuno Mendes me vrap. Mahrez për te Dzeko. Largon topin. Ok, Kokçu. Dzeko dhe herë ka topin. Dzeko. Dzeko, me Muslera, Reijnders, Kokçu. Kokçu, Mahrez, por është pozicion jashtë loje. Ok, futet Mac Allister tani. Futet Mac Allister. Ok, Joan Garcia është aty. Pastaj Goretzka. Ok, Mike, Gusto, hajde dhe jerë. Ok, Mac Allister, bukur merr topin, por e jep pak atë top, atë pasim. Ok, 0-0 Barcelona për momentin. Ok, 0-0. Hajde, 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 hajde. Ok, këtu Mac Allister. Opa, opa. Ok, bukur për Joan Garcia. Hajde, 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 ta shikojmë të një. Ta shikojmë të një. Ok, Luis Figo, e jep mrapa për të Henry. Këtë numri, nuk e di a do japi krosim apo jo. Ok, ashtu e dha dhe Vidic aty. E merr topin dhe e godet jashtë. Ok, tani duhet të përqendrohemi pak në kundërsulmin e Barcelona sepse duhet ta fusim një gol patjetër, bro. Duhet ta fitojmë këtë lojë patjetër. Ok, Dzeko. Ecin tani gjithë lojtarët e Barcelonës në sulm. Dzeko, është Nuno Mendes atje, nuk e arrin dot që të pasoj në sekondin e fundit. Gusto, Gusto, gabon Gusto, ok, Blanca e merr topin mjaft bukur, Mac Allister, ecën Mac Allister, Mac Allister dhe i herë Mahrez. Ok, Mac Allister, ecën Mac Allister, Mac Allister, jep krosime për të Dzeko! 1-0 për Barcelona, minuti 84. Minuti 84 ose 85 si që shujtur goli dhe ja ku u shënua goli i pari i Barcelonës. Atëherë tani duhet të jemi gjithë në mbrojtje, sepse mos na vjen ndonjë gol shu si pa dashje nga Sportingu. Ok, Cole. Cole, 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 bukur, Cole, atë. Ok, besoj minutat e fundit janë. Dzeko, ecën Dzeko, ecën Dzeko vetë, besoj mund t'ja lejë dhe këtë aksion. Dzeko, ecën Dzeko. Dzeko ndeshja më e vështirë e tij, Dzeko dhe e largon shumë topin dhe nuk e arrin dot të fusi gol Dzeko. Ndeshja e atit më e shpifme që mund të ekzistojë, bro. Nuk e di domethënë Dzeko, ok, shi sa është 13 vlla, si kal. Ok. Ok, që ata ishin dy lojtarë super të Barcelonës, domethënë jam një lojtar super pro vlla. Nuk keni çfarë të llafosni me mua vlla. Ok, dhe ja World Class Treshi. Ok, morëm dhe 50 nga këto rank up-et ne, pastaj morëm ja 10-20 lojtarë ndoshta nga këto, ok. Edhe çuna këto ishin dy lojë super fare. Shpresoj që ju ka pëlqyer, ja, në komentoni a jam ndonjë lojtar i fortë apo jo në FC. E di që jam nivel i vogël në këtu do më thonë tek head to head, po gjithsesi me kaq sa pat a jam ndonjë lojtar i mirë edhe sa i vlerësoni lojtarët ju çuna. Ok, këtu do më thonë nice, ok, çuna. Edhe herë, bëni një like, një subscribe nëse ju ka pëlqyer kjo video, like dhe subscribe nëse doni pjesë të tjera me FC do Mobile 2026, nëse doni video përsëri, like dhe subscribe edhe ju dhënë Zoti fatlutur përsëri për të në fëmijët tuaj dhe shihemi në video e radhës. Bye bye.